Gridi, ka ardhur koha që të mos ketë vetëm arrestime tashmë, por të ketë edhe sekuestrime të pasurive që politikanët i kanë marrë nga shqiptarët ndër vite. Jo ka ardhur, po ka kaluar ajo kohë sipas meje. Thelbi i politikës shqiptare sot, ose mos themi politikës, po të themi i asaj që është paria e Tiranës sot. Thelbi i parisë Tiranës është pasurimi. Identiteti i tyre, objektivi i tyre primar dhe sekondar është pasurimi i tyre dhe i familjeve të tyre. Dhe këtë ne e shohim në çdo hap, kudo që ka hapen letrat, ne shohim se ata punojnë thjesht për para. Identiteti i tyre është paraja. Duke qenë që paraja është identiteti i tyre, është e pamundur që të fitohet beteja, qoftë edhe politike kundër tyre, në qoftë se nuk goditen tek paraja. Pra nuk mjafton që të dënohen publikisht edhe që të bëhet zhurma mediatike, që është një pjesë e rëndësishme, nuk duhet të zhvlerësuar ajo, por kyçi i çdo gjëje është që paratë e vjedhura ndaj shqiptarëve duhet t'ju kthehen shqiptarëve. Të kujt do, të cili do, sa do lart që të ketë shkuar, kudo që ato të kenë shkuar. Dhe dënimet duhet të jenë proporcionale me paftyrsinë e gjithkujt që është që ka guxuar dhe ka vjedhur paratë e popullit shqiptar. Unë e kam shkruar për disa dhjetra vitesh që unë jam i mendimit që legjislacioni shqiptar është jo i mjaftueshëm. Ne duhet të rikthehemi tek disa tradita tradicionale të gjyqësisë shqiptare. Ne duhet të rikthejmë dënimin me vdekje për ata që kanë vjedhur mbi 1 milion euro për nga shqiptarët. Dhe kjo do të kishte një ndikim të jashtëzakonshëm, por nuk mund ta bëj paria, sepse paria nuk mund të marrë një thik dhe të vetvritet me ligje të tilla. Prandaj duhet një reformim i asaj që presin njerëzit nga politika, mos i shkojmë më mbrapa bullallëqeve të përditshme që thon ata, jo Evropa, jo legjislacioni, jo garantizmi, të gjitha gjërat të cilat ata i përdorin thjesht si masha për të mbrojtur veten. Nuk ka asnjë lloj garantizmi në Shqipëri, sepse unë të garantoj që nëse të kapin ty ose mua, askujt nuk i shkon nëpër mend që thot po ku janë të drejtat e këtij personi. Të drejtat e të burgosurve ose të drejtat e njeriut dalin pa vetëm kur burgosen politikanët, pra vetëm kur preken ata. Të gjithë të tjerat në fakt Shqipëria nuk e ka rekordin shumë të mirë për sa i përket drejtave të burgosura. Vetëm të burgosurve, vetëm për politikanët dëgjojmë. Ama kur i prishin të drejtat e Erion Velis, jemi të gjithë shumë të shqetësuar. Ama nëse kapet Guri apo Gridi, askush nuk shqetësohet, askush nuk shkruan asnjë lloj gjëje. Pra, kjo duhet të ndryshojë dhe këtë mund ta ndryshojnë vetëm shqiptarët. Duhet ta ndryshojnë duke e vendosur veten një herë përgjithmonë përballë kësaj parie, duke i thënë këtyre që vjedhja juaj nuk mund të jetë vjedhja jonë. Paratë juaja vijnë erë në dytë dhe ne nuk mund të jemi pjesë e kësaj më dhe rrjedhimisht atëherë dënimet duhet të jenë proporcionale dhe kushdo që ka vjedhur duhet i kthejë ato dënime dhe të mos i gëzojë dot, kudo që ti ketë çuar, se shumicën e parave këta i kanë nxjerr jashtë. Nuk i lënë në Shqipëri, se e din historinë, e din që jo më historia shqiptare nuk i ka lejuar njerëz të tillë të mbijetojnë më shumë se sa 2 breza, 3 breza, kështu që këta i kanë me mendjen e tyre i kanë marrë masa dhe i kanë nxjerr jashtë. Duhen gjurmuar të gjitha. Ndoshta është pak jo e realizueshme që të gjitha këto t'i bëj spaku, është një institucion i vetëm, gjysma e cilit është i kontrolluar ende nga paria e Tiranës, pra vetëm gjysma e tij punon kundër Paris, por në çdo rast ky duhet të ishte ethosi, kjo duhet të ishte objektivi dhe ne shqiptarët duhet ta kuptojmë që në fundit duhet të fillojmë ta marrim seriozisht këtë çështje, çështjen e vjedhjes, aq shumë sepse paria ka frikë. Duhet dalë një pikë tjetër nëse më lejon, pa e zgjatur tepër, kanë filluar të nxjerrin teza tani, po të shohësh emisionet e mbrëmjes, kanë filluar të nxjerrin teza që po nuk ka ndonjë problem të madh tash se të gjithë vjedhin, se nuk është vjedhje quhet ai që kapet. Kjo është pika kyçe që tregon që ata kanë frikë të tmerrshme, sepse e din që nuk kam më mundësi që të hedhin hysyve kujt, e din që ajo që po vjen, faktet që do të dalin janë 10 fish më të rënda dhe më të pa kontestueshme, më të pa kundërshtueshme se sa ato që kanë dalë deri më sot, dhe tani po i dalin të keqes përpara, përdorin spiun të
UDB-s ose të tjerë për të dalë nëpër media dhe për të thënë që po nuk ka ndonjë problem burr, ç'është kjo punë kështu tani, ne jemi në rregull, gjithë bota kështu vjedhin, gjithkund vjedhet. Ne kemi vjedhur diçka, por është normale, të vjedhësh në qeveri si është normale. Kjo Ky është helmi i tmerrshëm që ata kërkojnë t'ju fusin shqiptarëve dhe na takon gjithëve ne që të paktën kemi mundësinë, edhe ju ndërkohë, që të si gazetar, që t'i tregojmë njerëzve që nuk është ky realiteti. Nuk mund të jetë ky thelbi i një shoqërie. Griti, ka pasur një takim të ngarkuarës me punë të ambasadës amerikane me Agron Shehajn. Si e shikoni këtë takim, edhe madje ky takim është bërë publik nga vetë ambasada në faqen e saj në Facebook. Pra, a ishte një sinjal për këtë parti? Nuk mendoj se duhen mbi vlerësuar takime rutinë. Unë nuk mund të flas në emër të ambasadës amerikane sigurisht, ambasada amerikane flet vetë, qeveria amerikane flasin vetë, unë flas si qytetar privat. Megjithatë, nga pikpamja analitike, unë do thoja që nuk duhen mbi vlerësuar takimet e ditës. Mos harroni që është punë e diplomatëve të takojnë gjithkënd, të takojnë njerëz që janë politikan, sidomos kur janë kryetar partije, dhe sidomos kur janë kryetar partije që mbështesin për momentin vijën amerikane, të paktën publikisht. Mirë po, politika shqiptare ka treguar që shumë prej këtyre që sillen në një lloj mënyre në momente të caktuara, për shumë pak gjë mund të ndryshojnë mendim, mund të ndryshojnë veprime, mjafton një ofertë më falni, mjafton një ofertë e mjaftueshme politike apo financiare dhe shumë kush ndryshon mendim. Pra, Paria e Tiranës e ka vendosur veten në një pozicion të tillë që nuk përbën më nuk është më bashkëbiseduese të huajve. Të huajt kanë humbur besimin me sa duket. Dhe kërkohet që të ketë një bashkëbisedues të ri. Mirë po, përpara se sa të vendosim që Agron Shehaj është i besuari i amerikanëve në Tiranë, do duhet kaloj shumë çka, do duhet të provoj zoti Shehaj që është realisht një njeri që kërkon reformimin, e deri më sot nuk ka bërë asnjë lloj veprimi, as ai as partia e tij, janë sjell njësoj si të gjitha palët e tjera të Paris Tiranës, por thjesht duke qenë në një pozitë minorance shumë të vogël, do do të sillen si shkatërrues deri në momentin që t'ju ofrohet ajo çka ata kërkojnë. Problemi jon nuk është që nuk ka njerëz që pranojnë ofertat e Paris. Ofertat e Paris janë të shumë anshme dhe i shkojnë gjithkujt. Problemi jon është që deri më sot nuk ka dalë dikush që ta shikoj Parin në sy dhe t'i thotë ofertat e tua nuk më joshin, ofertat e tua nuk janë pjesë asaj që unë dua të identifikohem në politikë, unë punoj për popullin shqiptar dhe jo për ju, dhe në këtë mënyrë të fitoj besimin e shqiptarëve. Nuk janë shqiptarët problemi që nuk ka opozit në Shqipëri. Problemi është që nuk ka ofertë dhe këta i kanë mbyllur ofertat me të gjitha llojet e mjeteve të mundshme, me sofistikim të jashtëzakonshëm politik dhe mediatik dhe propagandistik. Këta e kanë mbyllur në mendimin e tyre të gjithë historinë, të gjithë rrethin e politikës. Megjithatë, e vetmja gjë që nuk e mbyllin dot është spaku, sepse do t'i duhet të përballen me një fuqi të madhe që janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe mendoj që këtë herë kanë kuptuar që nuk ka për të shkuar kungullin ujë. Në çdo vend normal të botës, qeveria Rama duhet kishte rënë prej shumë kohësh. Pra, kjo retorika e ditës mua nuk më bind fort. Retorika e ditës që thuhet Rama ka rënë, Rama ikë, të gjitha këto janë trope të asaj që i thot vetes opozit, e cila po lufton për mbijetesë. Qeveria Rama nuk bie në qoftë se nuk ka opozit reale, dhe në Shqipëri sot nuk ka opozit reale. Zoti Rama bën çfarë ti doj kokra e qefit, për të përdorur gjuhën popullore. Pse? Sepse në fundit rrezikun më të madh që ka është që të përballet me mulin. Dhe me mulin mund të përballet edhe si shkollës mesme për nga aftësia intelektuale ose nga aftësia politike. Pra, nuk është çështja a ka rënë qeveria Rama. Qeveria Rama është një qeveri antishqiptare. Pikë. Por qeveria Rama punon fort, ngushtësisht me atë që i thot vetes opozita. Të gjitha palët kanë hallin e vet dhe jo hallin e shqiptarëve. Pra, unë do ta shiha në planin që qeveria Rama ka rënë në sytë e shqiptarëve, po ka ende peshën politike. Pra duhet parë shqiptarët kundrejt kësaj parie.
A është paria e aftë që të mbajë këtë lloj sistemi politik, i cili i sundon shqiptarët, i cili i ka vënë shqiptarët në rolin e skllëvorëve dhe i shitet prurësit më të parë. Kushdo që vjen në Tiranë sot, paria është e gatshme të shitet. Ndaj dhe po rigjenerohen diskutimet për detin me Greqinë, e po bëhen, zoti Rama po bën të gjitha përpjekjet e mundshme që të mbetet në skenën politike, sepse ajo që është tragjedia e brendshme e tyre është që në skenën politike shqiptare, kur je mbret, por kur ikën, bëhesh më i fundmi i shërbëtorëve, kështu që këta e dinë që nëse ju rëshket këmba, nuk kanë më asnjë lloj mbrojtje, sepse askush nuk i do realisht. Askush nuk ka dashuri, askush nuk e do veprimin e tyre. Këta janë thjesht në pushtet dhe njerëzit i respektojnë për shkak të frikës që kanë ndaj pushtetit që këta mund të ushtrojnë. Ndaj dhe mendoj që ndërsa qeveria Rama dhe paria është drejt fundit të rolit vet historik, i takon popullit shqiptar që të kuptoj që në fundit nuk është çështja midis njërit apo tjetrit, por këta duhen parë gjithë bashkë si një trup i vetëm. Mendoni që Spaku është, po themi, opozita e shqiptarëve që po largon politikanët e korruptuar? Jo, nuk mendoj që është ashtu. Unë mendoj që me ardhjen e kryetarit të ri, Spaku ka dhënë disa sinjale pozitive. Fakti që kryetari përmendi çështjen e parave të politikanëve, të paktën retorikisht, ndoshta ka dëgjuar intervistën time para disa ditësh, por unë mendoj që ai ishte një sinjal i mirë. Pra Spaku sot për sot është një pjesë jo fort e brendshme e shtetit shqiptar, e cila po përpiqet të luftoj kundër të keqes. Deri këtu jemi shumë rregull dhe Spaku është gjëja më e mirë e mundshme. Mirë po, nga një instrument për të luftuar palë të ndryshme politike, Spaku duhet ta shndërrojë veten në një organizëm të shtetit shqiptar, në një pjesë përbërëse të shtetit shqiptar që nuk sheh në dritë syrit askënd dhe që është instrument i shqiptarëve për të rikthyer drejtsinë. Nuk është çështja kë kapi, nuk është çështja e inateve. Inatet personale janë për njerëzit që shohin lajmet ose që shohin ato emisionet e darkave. Është normale, urrejtja shet shumë më tepër se sa dashuria. Mirë po, problemi është që për ne shqiptarëve na duhet një zgjidhje institucionale, duhet që Spaku të jetë një institucion i besueshëm, jo i XY-it, jo i mbështetur nga ambasada XY apo Z, po të jetë një institucion i besueshëm i shqiptarëve, në shërbim të shtetit të shqiptarëve. Dhe për sa kohë që ne si shqiptar, për sa kohë që shoqëria përreth Spakut nuk ndërton frym opozitare, frym që të krijoj pritshmëritë ndaj shtetit, frym që të krijoj ndjesi kombëtare midis nesh, sepse çfarë është kombi në fundit? Kombi është një vllazëri e njerëzve të cilët ndjehen të përafërt nga pikpamja etnike dhe nga shumë pikpamja të tjera. Për sa kohë që ne nuk krijojmë këtë lloj afërsie mes vetes, e cila pastaj do të pasqyrohet në të gjitha pjesët e shoqërisë, përfshi edhe politikën, në pjesën më të lartë saj të politikën, atëherë Spaku do të ngelet një ishull i mbështetur nga dikush që do të punoj për interesat deri aty ku shkojnë interesat e mbështetësve të vet. Unë do të dëshiroja që Spaku të ishte pjesë, të ishte normalitet i shtetit shqiptar, ku askush mos kishte pritshmërinë që do të vjedhim tendera për 2.4 miliard dollar, sa i kanë dalë deri më sot zonjës Balluku, do të kapim akshin dhe do ta përdorim si kompani private, dhe do t'ju shpërndajmë këto të mira materialet e shqiptarëve 95% nga ana jon, po do japim një 5% që edhe këtyre të tjerëve që të rrinë urt, se janë, si tha zonja Balluku, për një deputet Partisë Demokratike, është djalë qytetar. Pra për sa kohë që kjo nuk është më normaliteti, sepse ka një organizat, ka një institucion brenda shtetit që e lufton këtë pa mëshirë dhe të rikthen paratë shqiptarëve, atëherë çdo gjë tjetër nuk do të kishte vlerë. Për ta dhënë përgjigjen shkurt që ta keni si një përgjigje një fjalimshe, Spaku nuk mund të jetë opozit. Opozita duhet dalë nga shqiptarët. Kritis të fundmi, Ministri i Mbrojtjes Shqipërisë ka lajmëruar se ka blerë raketa nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. A besoni që vendet po përgatiten për një luftë të mundshme? Jemi pak vonë, më vjen mirë që zoti Vengu ka
pasur të paktën një gjysmë përgjegjshmërie që të filloj. Nuk besoj që vjen nga ai, unë besoj që janë amerikanët ata që përpiqen të mbrojnë vendet ku kanë interesa, dhe pra është shtysa vjen jo nga ana jon, po vjen nga ana amerikanëve. Jemi shumë vonë. Unë siç ju thash, lufta nuk është në të ardhmen, lufta është në të tashmen, lufta është shpallur. Për shembull, me që mos ta bëjmë këtë thjesht analitike, të merremi me faktet. Greqia ka vite që shpenzon shumë më tepër për armatimet, dhe në vitet e fundit ka arritur të sigurojë kontrata për avionët më të avancuar amerikan F-35A. Po ashtu edhe Turqia. Serbia sapo ka bërë kontrata para një viti, ndoshta edhe më pak se sa një vit, me Francën për të blerë avion Rafale, miliarda dollar. Ka bërë marrëveshje të tjera me Kinën. Pra, të gjithë këto vendet e rajonit që përgatiten, që janë armiq tan të deklaruar, pra domethënë Greqia kemi ligj lufte, kurse Serbia nuk njeh gjysmën e Shqipërisë që është Kosova. Kështu që të gjithë këta armiq tanë që përgatiten, a mendoni ju se përgatiten krejt kot, apo kanë një lloj arsye që përgatiten? Pastaj, fakt tjetër, lufta në Ukrainë nuk ka filluar tani, lufta në Ukrainë ka filluar në 2014 me marrjen e Krimes, që atëherë ishim në një luftë jo fort aktive, e cila u aktivizuan në 2022-shin. Tani jemi në mes të një lufte aktive. Evropa, Gjermania po riarmatoset me ritme të frikshme. Japonia po rimendon rikthimin e armëve bërthamore. A mendoni ju që gjitha këto janë rastësira? Pra, gjithë këta vende që përgatiten, edhe një të fundit, Shtetet Bashkuara të Amerikës sapo kaluan një buxhet me 900 miliard, i themi shqipne, ose bilion anglisht, 900 miliard dollar për një vit për të përgatitur për shpenzimet ushtarake. A ju duken ju gjitha këto veprimet të disa aktorëve ndërkombëtar, të rëndësishëm ndërkombëtar, të cilët nuk presin luftë, apo mendoni se ashtu siç e kanë shpallur shefi i NATO-s, kryeministri gjerman, deri dhe presidenti francez Macron, që praktikisht Evropa e ka shumë të vështirë rrugën përpara pa u konfliktuar me një aktor të madh që është Rusia. Pra, lufta është këtu, lufta ka ardhur, ne shqiptarët jemi të fundit në radhë që përgatitemi. Ne kemi hequr ushtrin, kemi bërë shumë çka ne për ta helmatisur vetëmbrojtjen tonë, megjithatë nuk është kurrë vonë. Zoti Vengu ka bërë mirë që ka bërë, edhe qeveria ka bërë mirë që ka bërë këto shpenzime, po janë një pikë ujë në një oqean të madh nevojash. Unë mendoj që do ishte shumë më mirë dhe do ishte realisht, pastaj do kisha respekt për të, në qoftë se do të rikthenin shërbimin ushtarak të detyrueshëm për meshkujt dhe për femrat. Ato parametrat le t'i vendosin vetë. Është nevojë jetike që të rikthehet shërbimi ushtarak dhe të rifillojë riarmatosja e shqiptarëve, sepse jetojmë në një kohë ku lufta është shumë pranë, lufta aktive flasim, dhe armiqtë tanë janë përgatitur prej kohësh. Ne të paktën duhet kemi mundësinë që të mbrohemi deri diku. Unë kam bindje që populli shqiptar nuk do ta lejojë asnjë çizme të huaj që të jetojë gjatë në Shqipëri, por i takon këtyre të cilëve shqiptarët deri tani ju kanë dhënë besimin që të na lënë të përgatitur, sepse përndryshe pastaj historia do t'i gjykojë shumë keq. Gridi, si ishte viti 2025 për Shqipërinë? Ishte një vit i nxehtë fatkeqësisht, një vit i vështirë, por një vit shpresdhënës. Unë mendoj që nuk është koincidencë që është aktivizuar veprimtaria e një institucioni shtetëror antikorruptiv si SPAK-u, sepse unë mendoj që në të gjitha sondazhet, në fakt kjo nuk është mendimi im, është fakt, në të gjitha sondazhet institucioni më i mbështetur nga shqiptarët është SPAK-u.
Kjo tregon një lloj rizgjimi, kjo tregon një lloj vetëdijsimi të shqiptarëve për gjendjen e mjerueshme ku jemi. Dhe gjendja e mjerueshme nuk matet me sasinë e parave që mund të ketë njëri në dyshek apo tjetri. Nuk matet me sa të bukur dhe sa të kuruar, siç është fjala sot për të thënë, e ka njëri apo tjetri apartamentin, e të tjera, edhe sa herë dalin me pushime në Paris apo në Dubai. Qenit e shëndetshëm i një shoqërie matet nga mënyra se si vetë qeveriset, nga normat që i vendos vetes, nga mënyra se kë vlerëson, pra a vlerësohet kriminali i cili jeton në Dubai në mes të luksit, apo vlerësohet njeriu i ndershëm që sakrifikon për kombin dhe për shtetin e vet. Pra në këtë lloj unë sigurisht që bëj pjesë tek pjesa e dytë, tek ana e fundit e këtyre që thash, tek njerëzit që vlerësojnë pikë pari një shoqëri të shëndetshme, kombëtare, të bazuar fort në lidhjet tona etnike. Ky vetëdijsim jep shpresë që në vitet e ardhshme do ta kthejmë anën, do ta kthejmë vëzhgimin ton ose vështrimin ton drejt asaj që është gjëja e duhur, që është të punojmë për konsolidimin e kombit shqiptar, të punojmë për bashkimin e trojeve shqiptare, që nuk mund të mos jetë aq larg se sa kujtojnë njerëzit, por të paktën shteti që na njihet si joni, shteti me qendër në Tiranë, do duhet që të kishte këtë objektiv primar, do duhet kishte objektiv primar të shërbente shqiptarëve, interesave të tyre dhe të luftonte, të punonte fort që askush të mos i cënoj këto interesa. Në këtë vështrim unë jam shpresë plot sepse shoh që shqiptarët po vetëdijsohen që ajo që ka shitur paria ishte thjesht tallash. Dhe realiteti është që një shoqëri nuk mund të jetojë në llumë, një shoqëri nuk mund të jetojë e kapur nga krimi, një shoqëri nuk mund të jetë e shëndetshme thjesht duke pasur xhepat ose fund shtratin plot me para, në qoftë se këto para janë të vjedhura nga gjaku i shqiptarëve.